Profeti Muhammed Aleyhisselam armisht mdoj, i kishin vraj, i kishin bërë krime ndaj ti. Dhe në fund fare, kur po shliron të Mekën, i pari i zullëm qarve që i kishte vraj njerëzit më të afër dhe Busufjan quaj. Tha si o ti dalë para Muhammedit, kam bërë krime, kam frikë se të mbëj dëmë. I thot gjaja vet Abasi, gjaja profetit. Tha të thej mu si ti dalë është para Muhammedit. Muhammedit si del do të në form tjetër përveç se kësaj që të themu. I tha si ti dalë, tha sa ti dalë është thuj. Ja Muhammed, o Muhammed, lakat ethera ka Allahu alejna, u imkun në lakati unë. Tha urgjentisht, kur ti dalësh për para, do t'i thush fjalët që i thanë lezit e Jusufit, Jusufit, sa i e donë shumësurën Jusuf edhe do t'fali. Edhe Ebu Sufjani kështë po krime pa funda i familjes profetit. Andra më madhe jetës ti kështë që ta vrasi profetit Muhammed a.s. dhe i delë për balë. Tha ja Muhammed, o Muhammed, dhe profetit e pa, lakat ethera ka Allahu alejna. Shumë t'ka lartësu Zotin dhe i nesh, ne kemi bërë gabim. Ta një profet ju kujtu gjithë historiku që e kse dash tashuj me islam, me profet, me gjitha. Edhe nuk i foli u këthy në kraun tjetër. Si që ishte këshu, u këthy kështu. Edhe i lëvizje Ebu Sufjani doli në anën që doli profeti prapë për balë. Ta Muhammed, të kam nderuar shumë Zotin lartësuar dhe i nesh, ne kemi bërë gabim, na falë. Profeti për erën e tretë u këthy, mos me e panë sy, a i prapë i doli për balë. Ja Muhammed, o Muhammed tha, shumë ka lartësu i madhi Zot, ne kemi bërë gabim, na falë. Profeti e pa në sy, tha la të thri balim, jo më jekëfuru Allahu lëkur më hua arhamu rahimin. Tha Zoti, sot për ju nuk ka qërtim, si që tha Jusuf i vlezër, sot për ju nuk ka qërtim, krime pa fund këshin bërë, zullume pa fund, intriga nda islamit pa fund, profet Muhammed ëndër këshin pas me e vra, dhe mbi gjitha e Ebu Sufjani që ishte kreju i tyre. Tha la të thri balim, jo më jekëfuru Allahu lëkur më hua arhamu rahimin. Tha s'ka për sot asë qërtim për ju. Zotit dhe t'ju falë. A jesh më mëshirë si mëshirës.